Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Vuani nga artriti reumatik, këto janë ushqime që duhet të hani gjdo dit. Artriti reumatoid është një e jërënd, inflamatore, e karakterizuar nga do bëstimi njëjeve dhe indeve lidhore të kockave mundet të shfaqet në gjdo mosh edhe pse të dhënat e ndryshme, kam të ndryshme kanë treguar se target grupi më i rezikuar i përket moshës 20 dheri në 50 vjeq. Në këta artikull ne ju njohi me ushqime që duhen konsumuar qdo dit për të luftuar inflamacionin e artritit reumatoid, frutat e pyllit, frutat e pyllit si lule shtrydet, Qërshit, boronicat dhe manaferat janë ndër ushqime që duhet të jenë gjithmonë pjesë e regjimit ushqimor të personave që vujen nga artriti reumatoid. Këto fruta janë të pasura me antioksidant për borës me veti antiinflamator dhe karotenoid që rrisin stintezën e kolagenit në mënyrë naturale që i bëjnë tendinat më të forta. Drithrat integrale Edhe drithrat integrale nuk duhet të mungojnë kur. Në tryezë dëntuaj në ste vuani ose keni në familje një person që ka probleme me artritin reumatoid. Janë të pasura me komplekse, karbohidrate, fibra të treqme, në uj dhe selen. Këta përbërës dhe leminojnë toksinat nga organismi dhe luftojnë, inflamacionin e kockave. Farat e lirit, acidet indyrore omega 3 dhe vitamina E që gjendën të farat e lirit janë dërmjekimet më të mira naturale me veti anti-inflamatore që luftojnë pezmatimin e njëjeve. Përmjërsojnë aftësin e trupit për të përsithur lëngjët e ndryshme duke siguruar në këtë mënyrë lubrifikimin e duhur të kockave uj dhe sot buke si ta përdorni për reumatizmën. Qelizat mes të teljale mbrojnë shtresën e organeve të brëndshme dhe të ndryshme. Soda e bukës e nëzit stomakun që të prodhoj më shumë acid gastrik dhe që të sonë këto qeliza lisa të kshpret ka dhe nuk i lë të reagojnë negativisht. Nëse jini duke ngrën një panine, falë sodës të bukës që lisa të të teljale më se kjo panjine është ushqim dhe jo infekcion bakterial. Përveç eksperimenteve, ekspertët janë shumë shpresë dhënës dhe përveç këtyre sëmundjeve të stomakut, ata përfshine dhe artritin një sëmundje inflamatore e cila e drobitjeri unë mirë po mund të kurohet për mes ujtë me sot buke dhe limon. Të shumë janë ata që e kanë quaj turtonikun e sodës Së so bukës me limon një kur të mrekulueshme. Limon një shumë i fuqishëm kunder baktereve dhe mikrobeve. A i ndihmon në tensionin e gjakut lufton stresin. Soda e bukës të kulibron nivellet e pëhashi që e bën të pamundur progresin e sëmundjeve. Për të përgatitur një lëng të tilë për zdjeni, një lukë gjele me sot buke, një gotë me uj dhe lëngu në një limoni. Lërë një lëngu në të qëndroj gjatë natës dhe pje një atë në mëngjes për para se të hani ushqim. Ky tonik do të pastroj sistemin tretës dhe do të balancoj për hashin. Ju mund të pini një gotë të dytë për para se të flini gjumë. Gjithashtu, ja se si ta përdoni gjengefilin kunder dhimbjeve të reumatizmës, miliona njërës të cilët vujen nga sëmundja e osteoartrite që shkakton në dhimbje dhe vështirësi në lëvizje, ndonë se nuk ka një kur për këtë sëmundje, pacientët mund të shfrytëzojnë shumë trajtime naturale të cilat ofrojnë që të sim të përkoshëm. Falmi në gjimit të simptomave njërzit të cilët vuajnë nga kjo së mundje, mund të ke një jet më aktive dhe të shëndec pavarësisht diagnozës. Këtu do t'ju stilim kompresën me gjengjefil si njën nga mënyrat më të lehta për të zbutur rëzimbjet nga reumatisma. Gjengjefili dhe artriti Gjengjefili përdoret për të zbutur rëzimbjet e artritit, reumatizmës apo ato muskulare. Konsumi i rregullt i xhenxhefilit zbut dhimbjen që shkakton vështirësia në lëvizje dhe që të son muskujt e lënduar nga sëmundja. Si të përgatis një kompresat prej gjenge fili. Kompresa funksionon kundër dhimbjeve të artriti dhe reumatismës, por nuk duhet vendosur në një plak të hapur për kompresën ju nevojiten, disa copa të gjengje filit, 4 thelpi hudhër, 2 luk gjelle me krip, garza, letër plastike dhe fasha dhe njitëse. Përgatitja Shtyp një copa të gjengje filit bashk me hudrat më shtypës e në hudrave. Gjatë procesit i idhni pak krip her pas here. Vajzdoni me shtypje në gjengje filit, hudrës dhe kripës dheri sa të shkërmoqen plotëstisht. Masën e përfituar hideni në një garës të cilën, duhet të palosni në mënyrë të atil sa të formoni një zarf. Më pas vendoseni në zonën e dhimbjes dhe mbështileni me letër plastike në mënyrë që të shmangë një rjedhjen. Si përsa i vendoseni fashën, dhe më pas shtrëngoni me gjitës. Kompresën një përdorim shë mund të ambani për rreth 6 orë, produktet të tjera naturale kundër dhimbjes. Hudra mund të përdoret në zonën e dhimbjes dhe zbut inflamacioni në kyqet të ojntura. Hudra ka efekt edhe nëse konsumohet nga goja. Kompresat me krip përdoren për të qetësuar irritimin, ëndjen dhe inflamacionin. Këto kompresa gjithashtu përdoren për të parandaluar infekcionet tek pacientët të cilët vuajnë nga sëmundje të këqija, cilët janë perimet që luftojnë dhimbjet e reumatizmës dhe artritit, brokoli dhe lakrat, Këto perime janë të dobishme në nga dalësimin e progresit të sëmundjes, ato janë të pasura në ushqyës, vitamina dhe minerale që u bëjnë mirë kyqeve dhe zbusin në dhimbjet. Peshqit, salmoni, peshkuton, trofta dhe skumbria janë të pasura me acide indyrore omega 3 të cilat luftojnë inflamacionin. Peshje duhet në grën 2 dhe në 3 herë në javë. Në të kundër duhet që të merë suplemente të omega 3. Hudra Hudra, qepë dhe preshi përmbajnë përbërës që luftojnë një stërë së mundjesh përfshirë artritin. Si pas të dënave këto përbërës bërës ku fizdojnë djeshëm aktivitetin e enzimave të cilat dëmtojnë kyqet. Vitamina C Antioxidantët të cilët janë të pranishëm të vitamina C, nga dalësojnë avancimin e së mundjes, thonë ekspertët. Studime thonë se njërzi që marrin suplemente të kësaj vitamine të rëndëstishme janë një mbëdhjet më pak të rezikuar nga artriti dhe së mundjet e njashme. Përveç suplementeve vitaminën C mund të amerni nga shumë fruta dhe perimet të ndryshme. Këtu përfshihen lule shtrydhe, kivi, ananasi ose pjepri. Me gjitha të si pas informacioneve rekomandohet kujdes në konsumin e suplementeve. Shetës time thonë se njëriu nuk duhet që të marrë doza të larta të suplementeve. Doza nuk duhet të jenë më të larta se 60 apo 85 mg sepse nëse merë një doza më të larta të kësaj vitamine, ju mund të jenir të rezikuar për të vuajtur nga së mundjet në veshka. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!